Ashtu si çdo vit mira besimtarë musliman të Tiranës kanë marrë pjesë në faljen për Kurban Bajramin. Besimtarët janë mbledhur në orët e para të mëngjesit të sotëm në bulevardin dëshmor të kombit, duke u falur në atë që njihet si falja e namazit. Përveç figurave kryesore të komunitetit musliman të pranishëm në këtë falje, ishin edhe figura të njohura politike, por edhe nga bota e artit, sportit e kulturës. Në emër të komunitetit musliman, kryetari Skënder Bruçaj tha se Kurban Bajrami është dita ku shërojnë plagët me paqe dhe vllazëri. Kurban Bajrami është dita kur ne shërojmë plagët që i kemi shkaktuar njëri tjetrit me buzëqeshje, dashamirësi dhe vllazëri. Le të gëzohemi së bashku kësaj dite të begat, në të cilën shpresat, dëshirat dhe ëndrat tona kthehen nga i plot fuqishmi dhe realizimi i këtyre aspiratave le të pasqyrohet në aktet dhe veprimet tona, në ndihmë të atyre që kanë nevojë për ngrohtësinë, dashurinë, respektin dhe vëmendjen tonë. Ndërsa myftiu i Tiranës Ylli Gurra u ndal te çështja e ndërtimit të xhamisë namazgjas, si një hap që do bashkojë edhe më shumë besimtarët musliman. Muslimanët e këtij brezi do të jenë dëshmitar me falënderimin që do të përcjell tani për qeverinë e Republikës Shqipërisë dhe vetë kryeministri Rama që është përshpejtues dhe inkurajues më vërteti besim ploti që kemi ne në përmbylljen e xhamisë së namazgjas. Urimet e kreut të komunitetit musliman dhe kryegjyshit botror kanë nisur që ditën e djeshme. Nxënësit e medreses kanë organizuar një koncert me këngë e poezi me karakter religjioz,